Kryetaria e gjykatës kushtetuese i ka kthyer përgjigje negative ftesës për pjesëmarrje në komisionin e ashtuquajtur Xhafaj, në fakt në nisjet punimeve të strukturës parlamentare për thelimin e reformave për mirëqeverisjen, sundimin e ligjit dhe antikorrupsioni për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian, institucionit më të lartë të drejtësisë, ju kërkua të bëhet pjesë me ekspert, por në shkresë Holta Zaçaj, edhe pse përgëzon për nismen, e vë theksin te pengesa e ndarjes së pushteteve. Gjykata kushtetuese për shkak të funksionit të saj nuk mund të marrë pjesë në aktivitete që lidhen me procese ligjbërëse, pasi kjo mund të sjellë në të ardhmen konflikt në ushtrim të funksionit të saj në kontrollin e pajtueshmërisë së ligjeve me kushtetutën, përveç rastit të ndryshimeve në kushtetutë dhe ligjit organik të Gjykatës Kushtetuese të Republikës së Shqipërisë. Vendimi i Zaçajt vjen dhe pas përplasjes për mandatin e Olta Gjaçkës, gjykata kushtetuese e konsideroi detyrim që parlamentit paraqiste dosjen për interpretim, por majoranca e kundërshtoi.